Breshëri plumbash me një lokal në lajgjën shlirim në Berat, Mbërëmrethorës 12, autor ende të pa identifikuar, kanë qëluar për disa minuta në drejtim të lokalit në Amik Pajës duke si dhe panik të banorët. Nga kjo bleshuri plumbash nuk ka pasur dëmtime në njerës, nërsa lokalit janë shkaktuar dëme të vogla. Forësat e policis po punoj për zbardin e kse njare dhe për ta arrestuar autorët e saj. Nërsa efektivat e kse policie kam vënë pranga një 29 vjeqar banuës në Tiranë në akuzën e grabitjes me armë. Ismet Uruqi, duko prezentuar si punonjës policie, kishtë grabitur rrët 20 milion lek në banesën rakip domit. Në bashkëpunim me një tjetër të kërkuar, Uruçi kishte detyruar 55 vjeçarin nga Berati ti dorëzonte lekët dhe më pas ishte larguar.